Përmbledhja e ngjarjeve kryesore të ditës në Radio 7. Shefi i diplomacisë në Shkup prezanton rezervat e para në lidhje me të ardhmen e Ballkanit të hapur. Ministri i Punëve të Jashtme i Maqedonisë së Veriut, Bujar Osmani, tha të dielën në Shkup se nisma e Ballkanit të hapur synon thellimin e bashkëpunimit me shteteve të rajonit, por sipas tij, ajo nuk do të jetë plot pa pjesëmarrjen e të gjashtë shteteve të Ballkanit perëndimor. Në një aktivitet me ambasadorin e Kosovës në Shkup, Florian Qehaja, me rastin e 13 vjetorit të vendosjes së marrëdhënieve diplomatike ndërmjet dy vendeve, Osmani tha se Maqedonia e Veriut mund të largohet nga Ballkani i hapur nëse ndonjë nga shtetet do të dëmtohej nga kjo nism. Konkurencë dhe rritje gjithëpërfshirëse është kapitulli i radhës që po kalon përmes procesit të skriningut ndërmjet Shkupit dhe Brukselit në kuadër të hapjes së bisedimeve për antarësim. Pjesë e procesit të diskutimeve janë edhe kapitulli transformimi digital dhe mediat, tatimet, politikat ekonomike dhe monetare, politika sociale dhe punësimi, ndërmarrje dhe politika industriale, shkencë dhe hulumtim, arsim dhe kultur dhe bashkimi doganor. Në krye të bisedimeve në Bruksel është edhe zëvendës kryeministri për çështje europiane Bojan Maricic. Disa pjesë të Shkupit nesër do të mbeten pa energji elektrike. Në komunën Karposh prej orës 11 deri në orën 15 do të ketë ndërprerje të furnizimit me energji. Ndërkohë që prej orës 8:30 deri në orën 15 pa energji do të jetë edhe një pjesë e komunës Qendër. Qendra rajonale për menaxhim me krizën në Shkup bën mjedis se shkaku i ndërprerjes së furnizimit me energji elektrike është realizimi i ndërhyrjeve teknike në rrjetin e shpërndarjes së energjisë elektrike. Një ditë pas zgjedhjes së kryesisë së re, BDI-a beson se do dalë nga këto zhvillime dhe më e fortë. Zëdhënësi i partisë Bujar Osmani tha se këto përplasje ekzistojnë brenda të gjitha partive politike, por fuqia qëndron në ato se si ato zhvillime të kalohen. Do të shihni një energji të re të BDI-së dhe pas kësaj kryesie qendrore, tha Bujar Osmani. Ditë më parë BDI-a zgjodhi 34 anëtar të rinj të kryesisë, përfshirë nënkryetarët dhe sekretarët. Rajoni. Ministria e Arsimit e Kosovës paralajmëron mësuesit dhe prindrit të vijojnë mësimin në shkolla ditën e shtunë. Ky vendim është pjesë e planit të masave për plotësimin e orëve të humbura për shkak të grevës së mësuesve. Kreu i Arsimit Arbërien Agasi vlerësoi se procesi mësimor i mbajtur të shtunën nuk është realizuar në tërësi për shkak të mos informimit të duhur dhe presioneve nga më të ndryshmet. Mendoj se kjo ditë e shtunë për arsye të ndryshme nuk është arritur me u realizuar 100% sipas planifikimit. Besoj pak ndoshta edhe për shkak të mungesës së informimit mjaftueshëm edhe nga ana jonë, edhe nga ana shkollave, por edhe për shkak të utis nga deklaratat e ndryshme që janë krijuar apo edhe tensioneve që i kanë pasur prindrit. Ajo tha se vend për rishikim nuk ka, teksa u bëri apel prindërve dhe mësimdhënësve të organizohen për të kompensuar të gjitha humbjet e shkaktuara tek nxënësit. Sikur të lihet deri në fund të vitit shkollor, do të vazhdoj gjizjetori 2 deri në gjysmën ose në fund të korrikut, që është e vërtetuar prej viteve të kaluara që as për sa afërmi efikasiteti nuk do të jetë sikurse nëse organizohet në tani. Ministra e Ekonomisë Artane Rizvanolli mendon se Kosova është në rrugën e duhur sa i përket tërheqjes së investimeve të huaja direkte, arsimit të dyfisht, politikave të energjisë, si dhe qasjes ndaj integrimit rajonal. Përmes një postimi në Facebook, Rizvanolli tha se këto çështje ishin pjesë e diskutimit në Institutin e Vjenës për studime ekonomike ndërkombëtare. Në të u diskutuan për hulumtime rreth politikave publike. Raportuesi e Parlamentit Europian për Kosovën i bë thirrje Prishtinës dhe Beogradit të shqyrtojnë seriozisht ofertën e Parisit dhe Berlinit mbi normalizimin e marrëdhënieve mes tyre. Viola von Kremë tha se Prishtina dhe Beogradi duhet të gjejnë kompromis të qëndrueshëm. Ne mbështesim plotësisht dhe në mënyrë të palëkundur punën e Miroslav Lajçakut dhe besojmë se qëllimi mund të jetë real, tha eurodeputetja. Sipas saj, Lajçak pret që marrëveshja ndërmjet dy vendeve të arrihet deri në fund të vitit 2024, ndërsa vlerësoi se reputacioni i Serbisë sot është më i keq që nga viti 1999. Opozita në Kosovë kërkon zbardhjen e çështjes për mos liberalizimin e vizave. Shefi i grupit parlamentar të AK-s kërkon nga kuvendi që përmes kryetarit Glau Konjufska t'u adresohen presidencës çeke dhe vendeve antare për mos liberalizimin e vizave. Në kryesi e kam ngrit një çështje, një kërkesë që kuvendi i Kosovës përmes kryetarit t'i adresohet edhe presidencës çeke, mirë po edhe të gjithë krye parlamentarëve, vende antare, me një kërkesë të thjeshtë që lidhet me një mosvendim për liberalizimin e vizave
për qytetarët e Kosovës që për vlerësimin ton është një diskriminim klasik. Sipas tij, çfarë do lloj sistemi që aplikon Bashkimi Evropian për vendet juantare të Schengenit mund të hyjë në fuqi edhe pas liberalizimit të vizave. Heshtja e kuvendit nuk është e drejtë dhe për këtë arsye e ngrita këtë çështje te kryetari i kuvendit, te kryesia, që të ketë një adresim serioz. Në veçanti duke ditur që në seancën e fundit ne e miratuam nën marrëveshje ndërkombëtare, prej tyre 7 ndërlidhen drejt për drejt me Bashkimin Evropian. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Kryeministri i Shqipërisë beson në planin e qeverisë për të mbrojtur konsumatorët e vegjël dhe familjarët në përballimin e krizës energjetike. Vazhdojmë të qëndrojmë me këngulje tek plani për të mbrojtur çmimin e energjisë për familjet dhe për biznese vogël. Urojmë që të kemi edhe shiun e nevojshëm, pasi dihet ne jemi ende shumë të varur nga burimet ujore. Në përfundim të mbledhjes së kryesisë së Lisë Rosë, ku në thelb ishin përgatitjet për zgjedhjet vendore, Edi Rama është optimist se ky dimër do të kalojë pa shumë dhimbje. Mbështetja masive që do vazhdojmë të japim të gjitha kategorive, besoj që do ta lehtësojë ndimin në mënyrë të arsyeshme. Ndërsa nuk munguan edhe akuzat për opozitën, se premton vetëm izolim nga bota. Partia Socialiste e Shqipërisë është e gatshme për bisedime mbi reformën territoriale. Kreu i grupit parlamentar të shumicës Tauland Balla për herë të parë pranoi se mund të ketë vend për përmirësime, por jo në kushtet e pazareve politike. Kjo nuk mund të jetë diçka që të jetë përsëri pjesë e një pazari politik. Partia Socialiste e Shqipërisë nuk bën asnjë pazar politik që bie ndesh me mirë qeverisjen, me shërbimet më të mira ndaj komuniteteve. Balla kërkoi nga Partia Demokratike të sqaroj dhe pozicionimin e saj në lidhje me lobimin e dyshuar rus. Sot Europa është gjithë në luftë për Putinin. Partia Demokratike ende nuk ka sqaruar si ka mundësi që Putini ka financuar Partinë Demokratike. Si ka mundësi që rublat ruse kanë hyrë, kanë penetruar tek Partia Demokratike. Si ka mundësi nuk gjetën një parti tjetër, po shkun atje. Si pas kryetarit të grupit parlamentar socialist, ekziston një aliancë e Partisë Demokratike me Lindjen, e cila ka bërë që kjo e fundit të votoj pro rezolutës së Putinit. Universitetet ngrejnë në Shqipëri si parim për studentët, më shumë se 19.000 student ulen për herë të parë në auditore për vitin akademik 2022-2023. Fillimi vitit të ri ka gjetur auditoret me protesta të pedagogëve. Ata kanë paralajmëruar mos fillimin e mësimit deri në plotësimin e kërkesave të tyre, kryesisht rritje të pagave deri në 30%. Në kuadër të hapjes së vitit të ri akademik në Shqipëri, opozita nuk resh të kritikuar e qeverinë për mungesë mbështetje ndaj studentëve dhe stafeve akademike. Partia e Lirisë deklaron se nuk ka njoftuar asnjë paketë ndihmë për studentët dhe se nuk ka marrë parasysh kërkesat e pedagogëve, të cilët protestojnë për një arsim cilësor. E nisim këtë vit të ri akademik me pedagogë që janë në grevë, e në protestë për javësh, sepse janë të keq paguar dhe me financime për kërkimin shkencor janë të fundit në rajon. Prej javësh kërkesës të tyre të drejtë për rritjen e pagës, të paktën sa kolegët e tyre në Kosovë, qeveria i është përgjigjur me arrogancë e mospërfillje. Në një komunikim për media, deputeti e Partisë së Lirisë, Erisa Xhixho, tha se nuk ka asnjë vendimarrje për studentët dhe pedagogët. Shqetësim sipas saj është një numër i ulët i regjistrimit të studentëve. Në Fakultetin e Shkencave të Natyrës, në degën e fizikës, janë regjistruar vetëm 10 studentë. Në kimi vetëm 12 student, në matematik 25 student. Bëjni llogarit vet se cila do të jetë ardhmja e mësimdhënies në Shqipëri nëse do të vijohet me këto ritme. Sipas Xhixhos, një në tre maturant ka zgjedhur të shkollohet jashtë vendit, ndërsa për gjatë viteve të fundit kemi humbur rreth 50.000 student. Krahas protestës së pedagogëve qëndrojnë edhe përfaqësues të Partisë Demokratike. Deputeti Agron Gjekmarkaj, përmes një shënimi në rrjetet sociale, shkruan se pedagogët e studentët protestojnë për një trajtim më dinjitos. Ata nuk po kërkojnë të krahasohen me Italinë, Gjermaninë apo Francën, thjesht me Kosovën, e cila si ka përmbushur ende dy dekada pavarësi, apelon Gjekmarkaj. Sipas tij nuk ka shoqëri dinjitoze dhe shtet serioz pa një universitet cilësor. Bota. Ankara ja vion të ruaj rolin e saj në garantimin e marrëveshjes ndërmjet Moskës dhe Kievit. Marrëveshja e detit të zi për grurin do të vazhdoj edhe pas 22 nëntorit,
kur dhe pritej të përfundonte. Lajmin e bëri të ditur ministri Ukrainas i infrastrukturës, Oleksandr Kubrakov, të dielën. Komentet Kubrakovi bëri gjatë një mbledhje me ministrin turk të mbrojtjes, Hulusi Akar në Stamboll. Palët e përfshira në këtë iniciativë, OKB-ja, Turqia dhe Ukraina, shprehën gatishmërinë e tyre për të avijuar operacionin dhe siguruan se do bëhet gjithçka për ta zbatuar me sukses. Nuk ka asnjë dyshim se korridori i Grurit do të vijojë të jetë funksional dhe pas 22 nëntorit, tha Kubrakov. Ministri theksoi gjithashtu rëndësinë e inspektimeve më të shpejta të anijeve nga qendra e përbashkët koordinuese. Kjo marrëveshje solli dhe një normalizim të çmimeve të Grurit në tregjet ndërkombëtare. Ndoqët edicionin informativ të lajmeve në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.